Aqia, ke qenë kohën kur Fadil Muhri ka qenë kryetarë dhe i rëzgjellë kryetarë, për nga të regon pak? Jo, Fadil Muhri. Jo, me na i kalzu tash, neve na intereson dhe publikut, me na i kalzu tash rafa skena, si ka ndodhë, opinionit, se na i dim. Shqyqo, nuk i ka pas problem se une nuk nuk kona... Se një shok jemi, thot, një shok jemi, thot Astrid Arasia ka meritat mdoja, thot se e ka bu Fadil Vukrën kryetar federatë, thot e ajna ka pranu se kur si shumë pranu me këta tjertë. A që ndron kjo, minister? Êshtë problemi a që në akademik se mas futbolerës në kohën, po nuk rajk, po jo, ose së fërreq. Problemi ka qenë që Sabri Ashani ka qenë në deputet i kushtetutës Kaçanikit, ku pas shumë respekt për shumën djen, Agim Rejsh, aj pare, që pa ku faj të rejsh i kanë investu. Pasaj varë e Gjepa Vdullaj, pasaj Sabri Ashani. Sabri Ashani me ku nuk dheske. Nuk dheske dhe i thash, ma të Sabri, du shme abdureqe. Që shme abdureqe, dhe du shme abdureqe. Në kucioa dhe i 4 me në gjesë, dhe u mora vesh shënjes më apru, dureqe një majtites, në zyra. A ku merë pre kretorës Sabrija Ashani, i qëtuar me 2 eksperta, dherë vullet brapa edhe akidemullin. Ishën dhe juriste ata, njëri në kretorë, njëri sekretorë ka qërë. A më thë dështë me abdoje që vëllë, pu së përbërë, sësh, diko të limi ti, ti nuk je pranu në UEFA, asën FIFA, unë më më ndërhyjë se është UEQ, se edhe për të financojë, edhe për të sigurojë edhe krejtë, për dalim, që mërë Shqipnia ka bëvisht, se kujtoti që ka bëna u këtu, mërë me dhe ata vjenjë, bëja leska e këta mërë me jenjë duke. Me jenjë duke, ata ishë pranu. Po, duke së të ka i kloni që dhe më unit e s'ka sësoj, që duke s'ka ka jenjë, apë do me demokrat, apë do me djenë, ato që bashkim fino, që njëso kandidat, Starova, zisë kandidat, edhe, nuk, e poshë e kanë tutë ka dytë, të thash, për para kanë thonë, me një farë vendi kanë thonë, a kemi për ligjin e X-it, apo thash, e unë jam ligjit sëtë, ki një orë, mi shkru dreqë, nuk që keli, nuk përdu me të mytë, po unë, me shku në Gjermani, kërkës për me në Gjermani për futbol, as ty, me shku fatin vokri, andryshe, shku ishë që kanë zjetat tu, hara që jam të vipru, Agim Canen, Ardian Kuzniki, Besikati, të mpuj Gjakobar, zjetat, edhe nuk me pranaj, dy abdjet, qonin Gjakob, patër, dherë me thikë ismet Shurdhorin, bashkë në Gjakob, ta ndërpreva kaj kumë kampionatin. Edhe pse ishë krejta polis, ku dëme eshe, rëme ta mjeta të këta, me shkret, ju me një përgjësi, du s'marë përgjësi, s'ka me lujë futbol. Në gazet, titull, në faqet marë, Serbia, Senali, futbol, ira, qia, nali, pa, pa, të le. Edhe, i bëndë dhe në këta, që unë i këmë të eshe, pëthëm. Që fati vokrin asë, doja s'burë halë, se kisha. Në Gjermani, ku shkoha që këtë bot me lubim. Nuk bot, të të thojnë, gjithë shka bot me parë, ose edhe ma shumë parë, jo. Me lubim? Autoriteti, që ti dush mi bo që ki bu emin. Ku ta bën emin, ki ko mi bo dhe parët, që ki bu emin. A mi bo parët e me si pas emin, së prinë kërkom. A e pa më kuptar. Unë për shumë Fadil Vukrin. Me Fadil Vukrin atë ko, garantoj që edhe 100 euro kënë që kemi pasë në gjep, i kemi do ka 50. Mercedesit e ministrit, 0-0-6-me që kënë tatë, kështë në gjep, këtu me darë që, ku dilë që shështë në trajez, dhe me dalë me krabat, si gjithë qëllë, atë dëpëtet a minister. Kune, dilë që me kërët mija, atë së përkëshat kërët. Shkallon kënë pashku, të Savicevici me Mercedes. Ka qenë të Shukjeri, ku u po kretarë. Kjoj Macedonis, Macedoni, ose Linat Zikushta, duka si ka qitë votën, Fadil Vokrin, a marë, a marë. Nuk kënë në rega. A vastre, që shtë dush me kanë zushtë? Pa, që shi sigur që ka i... A di pse, se kë duka ka pas autoritet financiar. Kurse autoritet moral ka pas Fadil Vokrin. A platin gjerë ta, ku taku me ta. A ka pas nevoj mu njoftu me na i kanë Fadili? Jo, ma që. Me Fadil Vokrin, unë e Fadil Vokrin, i nga shku në Evropë me 150 euro. Kemi nga e dy apë për lëbim. A e keni shti dorën gjep në erë? Ku ka mujtë me shku? A e keni shti dorën gjep në erë? Dorën gjep nuk e shti se ku bëvanin. A kam kuptan, se kërkush nuk ka pa një farë matematikja. Ju dhëtë e dini, mas mjë të që kjo majri, kjo gazet. A ka ndash me e Fadil Vokri një mujtë parësëmi, mu pranur në UEFA FIFA? A ka ndash me e? Fadili? S'kam informatë. A e ta që të përgojnë drejten? S'kam informatë. Grupet e interesit, kanë ljubu për mi hek.
A, kanë lëbu edhe me jek. Po dhe, po kanë lëbu fushuatë në media, gazeta. Në natë s'ka mujtë me jek Fadilin. Shma, a ma prejnë, a ma rëgju në vota. Ha? A ma rëgju në vota ku bora në edhe komisionin. Edhe afrim në konë grup. Unë e mora, dhe mora për shumë, ta spiko edhe një gjore. Kishim më shku me lujtë me ndeshe jashtë prapë që. Qipra. Qipra. Nuk ne epshim biletë papore. Nuk ne epshim biletë papore. Vesh kërë atë jarëllaj si kish biletë të gata, ato këshin kesh. O përsta Fadili Gjepar, të këmi qitë me 30 mjera, dhe më gjojtë, të asë përmja, ja ti ranjoni të asë përmja për mandamin, a e di, që ka një kolek, e ti rada shku po t'i sartë, mi pru 30 mjera, fa ka punë me tyja me ministrit, është më mu, u shku i ka që parat. Problemi është që në pasë guxim, nuk bërë me thonë, ku tebi një punë, ta shmullin këtë fotelë me ta lezet, po ku t'vjet dhe dajon, këtë du shpidru. Po çka është ekzekutivi? Po çka është ekzekutivi? Po bi marrin prapë. Këtu s'ti shesh bi marrin. Ke vjen Francesc ose vjen Çerboni. Si marrin e kthyri ligjin mirë. Jo, mos e kompyti ni. Unë për shkak i pata thonë edhe këtin e asocialit të grupe. Rizon e Zotit me samati për ditë se po më bëfë sot bëj pori. Unë edhe me drejtura, edhe me shkolla sot i ministrit kulturës ose ku të shko. Kurç nuk e bëj çka thonë ditë ditë mirë. Drejtoja që kanë marrë më shqitë mamë, Njoni Sao, Vola Ministrë, tha, ti nuk di me punu, të kanë qëshme punu. Tha, shtu të kanë qëgunë, Vola Ministrë, hasë ma të leshtë. Si du shpi prej punë, të ngopë, në të ekzekutim du shpi prej punë. Nuk bërë më shku, mi thonë, ti franqezi që ti e maj meqëm se franqezi. Zëtëri Araqia, e ki kryetari aktuali FFK-s, qësh për duket, a e kishë shkarku edhe këto, të tishe ministrë? Ku ka ndodhë këto ekscese që ndodhë i fatkesisht edhe Fadili në ndjerë, ke hajtë si milion vazhdimësi. Po zakonisht i dyti kur s'mundet më bëj pare. Në atë kohë ku pasë edhe vetë, si të pasë atë politikës, ma shumë që shtyshin, me një këtë loj për kandidat për kryetar, federatës që me më largu për politikës, se së lëfojnë për politikë. E në kohë shtaj profesion i jemi, edhe është zërmë më një punë në këfuqat Fadil Vokrit me një, këse autoritet. Edhe problem, ku shdo që të shërët mas Fadilit, është problem. E të është, agimi sa mundot mi kupi për shumë Fadilin, sa mundot ato, edhe hup, dushmi pas, një qëndrem, masaj nuk muat federata futbolit me gazetar. Se lukti me lukbu këtu, tig, dushme lukbu jashtë, si ma ambasada, si ma ambasada për shumë që në Kosovës, shka mojnë në për koktele me najtë në kësi, në ambasada një qatë qëtë që shku, shka me lepi 10 kompjotera për shkollë, lepi 10 bursa për qatë punje, jo, më shkumin me majtë një zërat atje. Që ka gjithë në sartush, për shtetë i ri, ka këtu defekte. Po fatë pjesisht, për shumë, ta është federata futbolit, ka objektin e vetë, s'ka pas asë objekt, asë kërgjë. Edhe budgetin e kohë. A për që këtë synin të budgeti këni. Fërë se që i budget du të më doa që ti sërë pjesë. Jo, për që ta arani. Budgetin du të më doa që ti sërë... Ti nuk, më shkujtoj që këtë që ato që janë që ty, sa, në lojë që në të rëmë. Fitimi mirë. A, fitimi mirë. Fitimi se këni asë gjithë kjeqë, se parë në kurë që përër, asëti. Ja, ja. Fitimi, për shërëshoj i vojë, në Gjakob, një kjesë, ka 450 mirë për futbol. Që s'ka marë kurë? Sa, familje së teme, njëjtë. Agim Canës, njëjtë. Gështë, në Austri. Ta shë ndryshë. Ti ka lejë i vazë, babë, në Prishtinë, aksionit i ki. Njësë shëtë. Ata i kanë hukë krejtë, për gjithë s'kanë.